Ne jemi duke përgatitur së fundmi mincën e ri për trajtimin e studentëve Shkodër, e cila ka munguar për 16 vite me radhë, po bëjmë të mundur rihapjen e saj rreth fund të muajit janar dhe fillim të muajit shkurt, dhe bëj thirrje për të gjithë studentët, të cilët janë edhe në degë të tjera, pra larg qendrës aktualisht ku ndodhemi, që në fund të janarit dhe fillim të shkurtit, kur të startojmë hapjen, të paraqiten pranë mincës studentore aq shumë të kërkuar. Dhe kjo mincë fal bashkisë Shkodër është bërë e mundur që të vehet në funksion për herë të dytë pas 16 viteve. Atëherë minca duhet t'jetë hapur për të gjithë qytetarët e Shkodrës, aq më tepër që favora kanë studentët e pjesa e çmimit dhe cilësia e ushqimit duhet t'jetë një lloj për të gjithë, pra edhe për qytetarët edhe për studentët, por duhet t'jetë hapur për të gjithë banorët e Shkodrës.